Allahu na dërgon ujin. Duke lënë lojën, djaloshi vrapoi në shtëpi. Nën, jam i jetur, a mund të më japësh një gotë me ujë? Duke e falendëruar e pyeti. A na jep edhe ujin Allahu i lartësuar? Sa mirë është kur të shuhet etja. Sigurisht, të gjithë ndjehen kështu. Po Amar, që njeriu të kënaqë nevojat e tij, Allahu i lartësuar ka dhuruar dhe ujin, që është burimi çdo gjëje. A i jep ujë edhe macës sime? Pyeti. Nëna ju përgjigj pozitivisht duke e lëkundur kokën. Edhe zogjve, edhe lepujve, lopëve, edhe kafshëve të tjera? Po Amar, Allahu i lartësuar u ka dhënë krijesave të tij ujin për ta shuar etjen dhe për të plotësuar nevojat e tyre. Edhe bimëve, drunjve dhe çdo gjëje që është e gjallë. Çdo gjëje që varet prej ujit, Allahu ja jep atë. Edhe për këtë bie shiu? Pyeti djaloshi. Sepse kur bie shi, unë nuk mund të luaj në obor, por tani e di se toka dhe bimët i gëzohen shiut. Duke ja përkëdhelur kokën, nëna vazhdoi. Po Amar, ke të drejtë, ato e duan shiun. E sheh qiellin? Apo i vëren re të dendura? Ato sjellin shiun, e di këtë? Shiko, filluan të bien pikat e para. A mund të më ndihmosh të mbyllim dritaret? Djaloshi pranoi dhe i gëzuar tha. Nën, shiu do të bjerë gjatë gjithë kohës dhe të gjitha bimët do të pinë ujë. E që ndodh me atë pjesë që mbetet mbi sipërfaqen e tokës? Se çfarë ndodh me çdo pikë të ujit, unë nuk e di, por di se një pjesë grumbullohet në burime. Prej atyre burimeve, uji del i pastruar, e pastaj futet në përgjypat e ujësillësit, të cilët e sjellin ujin në shtëpitë tona që ne ta përdorim. Djaloshi e ndërpreu nënën. Sikur të mos kishte ujë, si do të lahesha unë? Nën, sa i nevojshëm është uji për të gjithë, sa bujar që është Zoti ynë, Allahu i lartësuar nga që na jep ujin. Ai është që për ju lëshoi nga qielli uji, që prej tij të keni për të pirë dhe prej tij të keni bimë që në to të kullotni bagëtin. Surja En-Nahl, ajeti 10. Me shiun mbin për të mirën tuaj, të lashtat, ullinjt, hurmat, rrushnajat dhe nga të gjitha frutat e pemëve. Në këto të mira ka argumente për një popull që vështron. Surja En-Nahl, ajeti 11. Allahu është ai që i krijoi qiellin dhe tokën dhe ai lëshoi prej së larti shiun e me të nxjerr fruta si ushqim për ju. Surja Ibrahim, ajeti 32.